Zbatimi jak gjykimit të gjykatës kushtetuese për bortjen e pronësisë të 24 hektarëve tokë të manastirit dhe qanit, që para kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fund të muajit maj, Këshilli i Ministrave i Kies do vendos nëse Kosova do bëhet antari më i ri i organizatës Meselinë Strasburg të Francës. Deputeti opozitor Arben Goshi, njëherë është antari delegacionit kosovar në Këshill, nuk pret të ketë pengesa të tjera për antarësim. Nuk ka asnjë indicie se mund të ketë probleme, do të thonë presim që në fund të këtij muaji raportuese për Kosovën të thrasim lidhjet jashtëzakonshme të Komitetit për Politikë dhe Demokraci dhe të rekomandoj antarësimin e Kosovës si vend i cili plotëson kriteret për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Pra jam optimist se kjo do të ndodhë dhe kjo duhet ndodhë sepse Kosova meriton të jetë pjesë e kësaj organizate multilaterale. Edhe pse zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese e vlerëson si progres të ndjeshëm në rrugën drejt antarësimit, njohësi i integrimeve Dritor Arifi nuk e përjashton mundësinë për vonesa. Po besoj që kjo mund të jetë si një piknisje e mirë edhe për Kosovën, por edhe për Bashkimin Evropian, në këtë rast për Këshillin e Evropës, që Kosova të paktën të hyjë në ato kanalet për antarësim, sepse nuk besoj që antarësimi mund të bëhet shumë shpejt, por të paktën çka mund të bëhet është avancimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, që mund të ndodhë, por kjo tash nuk është më në dorën e Kosovës, tash është në fatin tash është në, si më thënë, në mundësinë e aleatëve që të na avancojnë më tutje. Arifi theksoi se shteti është vonuar në marrjen e vendimeve që do të afronin antarësimin e shtetit në Këshill. Jo, sepse narracioni që është ndërtuar në Kosovë është ndërtuar që ne do të hupim dhe do të zhdukemi dhe gjëra tjera, pra një narracion shumë negativ mbi këtë çështje dhe u pa diet që Kosova nuk u zhduk, por vetëm u përforcua më shumë. Pra në fund të ditës besoj që ka fituar shumica, e shumica janë shqiptarë. Kosova ka aplikuar për antarësim në Këshillin e Evropës në majin e vitit 2022. I themeluar në vitin 1949, Këshilli i Evropës është një organizatë ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, demokracinë dhe sundimin e ligjit në Evropë.